shqiptar do duhet ta dini kohë më parë se cila do të ishte, cili do të ishte emri presidentit dhe askush nuk e di. Mësoj që ky është një proces defektoz në thelb. Kështu që qëndrimi ynë është logjik, koherent. Ne kemi bërë të gjitha shërbimet në kushtetutës, edhe shërbimet politike, kështu që nesër nuk ka asnjë sens që Partia Demokratike të marrë pjesë në procesin e votimit. Do të ishte një proces i cili thjesht vetëm do legjitimonte kapjen e një tjetër institucioni nga ana e majorancës, nga ana e Diramës. Nuk është një proces normal, nuk është sikur s'ka ndodhur asgjë. E pra për këtë arsye, ajo që unë kam thënë në fillim, fatkeqësisht u provua. Që Rama kushtesi nuk ishte asnjë lloj synimi për të dhënë shqiptarëve atë çfarë shqiptarët meritojnë dhe çfarë kushtetuta thonë, një president të gjitha palëve,